Spari për shëndetje, falim deri shumë që je pjesë kësaj interviste, për publiku na mund është me u prezentu se kush jeni jo. Shumë falim deri, unë jem të uta meftare, 18 vjeçare edhe jem linë të rritur në Gjermani, në qytetin Mannheim. Atëhera për nga të rëgëm pak për jetesën në Gjermani. Sa fështirë e ki mu ambientu me një vend jashtë Kosovës? Unë e normal s'kom probleme heq, unë jam lindë në Gjermani edhe jam shku në shkollë, që ta shi kom kry gjimnazin edhe ndinja shumë mirë në Gjermani, dhe më tha nuk kom kur farë probleme, po që shtu. Qëfar shkollimi e kini të përfundum edhe sa i mirë jenë shkollime në Gjermani? Unë e kom kry gjimnazin edhe e kom përfundu e duhet ja filloj 8 vjetë me studime juridike. Më pëlqen shkollimin Gjermani shumë mirë, se ki shumë mundësi mu edukue sa të kishtë vetë qef. Përveç shkollimi që e përmendit që tash me jeni në studimet të shkollës të mesme, me qëfar aktivitet është merë është jashta studimet të shkollës? Unë jam shumë interesu me në politikë, edhe merë na shumë me po me situacione aktuale që ka në Gjermani, qëta shënë e organizoj demonstrata për Black Lives Matter ose për Fridays for Future, ama mas shumë që edhe për popull ujgur që banojnë në Kinë edhe që jetojnë në shumë padrejtësi. Po ndalim pak të kjo pjesa këto, e përmende pjesën politike, po apë nga të rëgën në qëfarloj partije, ose emrin ose dishka tjerë të partisë që ju jeni prezente? Une jemë në partinë Di Gryne, e Gjelbërta, po, edhe interesuna shumë për ekonomin, ama edhe për imigranta e për natyrë. E përmende që organizon demonstrata, përmende edhe temat aktuali që janë në Gjermani, po ju vetëm Gjermani, po në gjithë botën. Sa fështirë është me umirë me tema, me aktivitete ose me demonstrata tjela? Të e marë parasy që i vetëm një 18 vjeqare. E kam përkrojën shumë të madhe edhe pej familjes edhe pej shoqinje, për që ata nuk kom doko të farë të shtirë, normal që gjithë ka njerës që thojnë, qa po bënë është gabim, cëri uja është maj mirë, ose tira partia, që të kritizojnë, ama e kom familjen që më përkra shumë, për që ta ndjenja nuk kom doko shumë fështirë, mas e kom aqë përkrajën e madhe. A ka ndo një aktivitet ose një do një demonstrat që ju e kini organizu dhe një ndje shumë e lumëtor prej ati aktivitetit dhe që ka marë pjesë, kanë qenë prezent shumë persona? Ju vetëm persona vendas Gjerman, po edhe shtetas tjerë? E kena pas një demonstrat që i kom organizu me një shoqe për Black Lives Matter në Mannheim, e jënë kanë 8.000 vetë, e u kanë demonstrat shumë e madhe edhe jëmë shumë e knaqën me atë shumë persona që jënë kanë e për krajën e qytetit e për tonat. Edhe këna pas një demonstrat për ujgur, jënë kanë edhe ato shumë njerës që interesuën edhe që është me shumë rëndësi edhe për ata që mos me pas pa drejtësi. Mos me qenë të bullizumë për mes temave të ndryshme. Po, apë nga të rëgën edhe pak e përmende përkrojnë që ke pas përkrojnët madhe prej familjes, sa ke pas përkrojnë edhe prej shtetit, sa ju kanë përkro, ju vetrive për me marë pjesën për organizime tjela, për me ngritë zonin për tema ka shtë rëndësishme, si që përmende edhe tema herët. Ta shtut me thonë që normali kena përkrojnë të madhe, ama problemi u konë edhe pandemija, që s'kina kanë të lejushe me bo demonstrata që ta është për një vjetë të gjysë. E kuptoj se normal që është ku pandemije, ama problemi dytë edhe ose aspekti dytë është që birokratia në Gjermani është shumë e madhe. Dhe me thonë, kërja kom fillu në me organizu demonstrata, e kom pas 16 vjetë, edhe si më kanë e lejush me heq me organizu në emën temë, po gjithë ka pas nevoj me gjithë në person që e lemrën në emën e vetë. Që ka qenë bimushën 18 vjeqara. Po, qaja është pak problemë në Gjermani, që rinia nuk mundet
vetëm me shku në organizatë, në demonstrata, po e vim për kraja apet pej... Prej personave më të lartë. Po. Si të 18 vjeçari, jetu e paraqit një dëshirë të madhe për me qenë pjesë politikës, po apo na tregon pak... Qush ka lind ideja me hi mu, ose mu ba pjesë e politikës edhe a vazhdon ma tutje më ngrit apo vesh me qenë qëtë pozicion si aktiviste e politike apo për më ngrit ma nalë ose me një farë mënyre me një tarë me qenë edhe pjesë e pushtetit, pushtetit Gjerman. Pa tash, unë jam lindë në familje që interesuat shumë për politikë, prind, gjyshja, gjyshe, dojt, krejt, gjithë peqë për politikë, po e në lafë, e normal që i kitë në lidhjën matë mëve. Tash, une edhe në shkollë, gjithë jemë interesuë nga kena mësime në politikës edhe ekonomisë, e që atërë ja ka fillu interesa e mëve, e une personalisht nëse një që kanë, që jenë dë njerës pa drejtësi, po, që... Që pojnë pa drejtë ose diçka, po, që jenë të fymë? Po, mu më doko që është detyra jonë edhe është obligim me mbrojt edhe me i përkra. E unë vetë jëmë shumë e privilegjume edhe familja jemë që jëmë lindë në Gjermani, që e di gjuën angshqip, tash, ma mirale anglisht e gjermanisht, edhe që... E ki mundësin me ndimu tjerë. Po, edhe i kom pas gjithë edukimin shumë të mirë, për që ata jëmë në pozitën që mojme në mund tjerëve. E nëse e kom mundësin, e bëjmë gjithë qefë. Ajo që përmi intereson ma te për është edhe pjesa në Gjermani, a ndodh shpesh ku ju organizoni demonstrata ndryshme dhe me qenë prezent shqiptar? A ka, a marim pjesë shqiptart në për demonstrata që ju i organizoni? Tash në Mannheim ka edhe shumë shqiptar që jetojnë, edhe kanë participu e shumë në demonstrata për Ujgur, për popull ojgur, besoj që ka pas edhe lidhje që janë muslimon, se popull ojgur që jetojnë pa drejtësi, janë edhe ata muslimon. Edhe normal që qpesh të në është si një lidhje, edhe që e popull dhem, që e ki ma shumë dhimbje për ta, e që ta u konë arsye pëse kanë orë shumë shqiptarë që kanë kalzu mu, amo tash në Black Lives Matter ose në Fridays for Future janë konë ma pakë. Jënë ka ma shumë Gjermon në demonstrata. Po, deri ta shë përmendim politikën në Gjermone. Po. Qësh do këtë politika e Kosovës? Edhe kur t'i eshë prezente këto mpushime, kur t'vjen në Kosovë, po t'njëtë në ko, edhe kur ishini në përmes portaleve, sa jetoni në Gjermani. Po. Qësh është politikën në Kosovë? Me di fjallë shumë të shkurta. Tash, unë e vetë, mase banojë në Gjermani, së mëjë thëmë shumë për politikën e Kosovës, se nuk këmë sua shumë. Tash, nashtë anë e mëjë me thënë që vetë vendosja më duke shumë simpatike, ose tira, ama apet, anë nuk jemë në pozitën këto që jetoj, e që mëjë me thënë që aja është partia maj mira, ose jo. Po, në Kosovë, qëfar demonstrate kishë organizu për qëfar teme? Që me ndonë që është dishka aktuali në Kosovë që do të me ngritë zonën popullë kosovar, popullë e Kosovës? Mu personalisht më duke që shtetë nuk sjellët shumë mirë me thmi, se kur vejnë Kosovë shë që shumë thmi kanë me punu ose jetojnë në... Vendet tjera ose dishka? Po, nuk e kanë jetën shumë të mirë edhe nuk e kanë jetën që është në thmi ishtë uftë me pasë. E që ata mu personalisht më jenë shumë gjëna, e nëse kisha mujtë, unë e me ardhë ka në Kosovë me ndryshu politikën. Ta da shta më të pytë, a ishe këthi në Kosovë me ardhë dhe mu bo ta mon pjesë politikës, jo vetëm një aktivist ose dishka, por me qenë pjesë politikës edhe me bo ndryshime, nështëta dhe përmende edhe të që fmitë të nështëta nuk kanë shumë drejta, edhe me ardhë dhe me realizu qëllimet ose projekte të tua të ardhëmesh, a ishe këthi në Kosovë për mu mirë me politikë. Moj e imaginoj, nuk është që thëmë jo kur fare, amo për momentin kam plane edhe tjera, studimet në Gjermani vanojnë, për që ta nuk moj e paramenoj më artë që ta është në kohën
kohën e studimeve, pasi që studimet dihet janë më gjata. Pa, po na tregon pak edhe pjesën e studimeve tash edhe për fond studimet, çka ki dëshirë me studiu më tepër? E përmendi juridikun, pa ki në qëllim ndonjë drejtim tjetër ose diçka? Po drejtim politik. Po tash çaja është çaja është aspekti më më rëndësishme se nëse të në Gjermani me o konë me pas sukses në politikë, të ne mas mirë të shme studio juridikën, se me këshyrë që të ashtë në Gjermani në Bundestag, ku janë krejt politikan gjysa e ty në ka studio juridikën, se të bjene edhe më kalaj me kuptu politikën, e që ata motivu në une personalisht me studio juridikën, po më i paramenoj të ne edhe mo jam e shku ma shumë në politikë, amo edhe se avokate me punu ma vonë. Të uta, falimderit shumë që ishe pjesë e kësa interviste, që ndove kitë rëfim ka që interesant për publikon, edhe që jepe një vullnet shumë të mirë për gjithë të rinë të mu merë me aktivitetë ndryshme, jo me thonë, jo me ere, ose diçka, edhe nuk muna me arrit. Falimderit shumë që ndove këtë rëfim e ne një të nkuve dhe me publikon. Shumë falimderit edhe për juve, për kuën e për të nga shumë falimderit. Falimderit shumë.